Ekipe të ndryshme nga Austria, Greqia, Maqedonia, Serbia, Turqia dhe vendi hynë kanë marrë pjesë në turneu ndërkombëtar të futbollit për fëmijë nga mosha 9 deri në 17 vjeç. Të mbledhur të gjithë në qytetin bregdetar të Durrësit, qindra fëmijë zbarkuan sot në mjediset e stadiumit Niko Dovana. Fëmijët pjesëmarrës në këto ekipe shprehen se ky turnej i shërben atyre më së miri për të njohur me njëri-tjetrin dhe pse jo, edhe me vetë qytetin e Durrësit. Një eveniment mjaft i bukur dhe i veçantë për këtë qytet, i cili mirëpret rreth 3200 futbollistë vegjël të 104 ekipeve pjesëmarrëse. Kryetari i Shoqatës Sportive Vllaznimi, Idris Gashi, u shpreh se ky aktivitet do të shërbejë më së shumti për të afruar fëmijët pjesëmarrës të këtij turneu me njëri-tjetrin, por mbi të gjitha edhe për të nxitur më shumë sportin tek të vegjëlit. Marrin pjesë rreth 78 ekipe për grup moshën U9, U11, U13. Janë ekipe nga Shqipëria, Malezi, Kosova, Maqedonia, Serbia, Turqia, Austria. Dhe me datën 1 vin U15, U17 dhe femrat. Janë rreth 137 ekipe që do jenë mysafirë në Durrës. Është një eveniment që Durrësi për 10 ditë paktën do gumzhi nga këto gjinkalla i themi ne, sepse kënaqësia më e madhe është se shumica flasin dhe anglisht, dhe fëmijët tanë dhe ata, dhe slogani jonë është të ndryshëm për të barabartë. Të vegjëlit pjesëmarrës të shoqëruar nga trajnerët e tyre duket se gjetën një atmosferë mjaft të ngrohtë në këtë qytet dhe nuk ju mbetet gjë tjetër veç se të luajnë fort për të rrëmbyer çmimin final të këtij turneu. Fëmijët e moshës 9 deri në 15 vjeç do ta mbyllin këtë tur sportiv në datën 29 qershor në orën 12 në mjediset e stadiumit Niko Dovana. Ndërkohë, ditët e tjera të muajit korrik do të sjellin në Durrës grupmoshat e fëmijëve U15 dhe U17, ku ceremonia e mbylljes së aktivitetit për këto kategori moshe do të bëhet më datë 5 korrik.